cilën jemi duke organizuar së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë, me USAID-in në Kosovë dhe zyrën e UNICEF-it. Atëherë, sot kemi edhe ceremoninë e donacionit, apo dhurimit të 270 frigoriferëve dhe ftosëve për të forcuar sistemin e zinxhirit të ftohtë të vaksinave në Kosovë. Andaj, për mos të zgjatë më shumë, ftoj zëvendës Ministrën e Shëndetësisë, zonën Dafina Gënxha-Bunjaku, që të marrë fjalën. Faleminderit, një mëngjesin e dita gjithë, e nderuari Dr. Izet Sadiko, drejtor i Shëndetësisë në Komunën e Prishtinës, e nderuar Dr. Bujar, drejtori i KMF-s, e nderuara zonja Zena Sala, drejtoreshe e USAID në Kosovë, e nderuar zonja Nona Cihenman, udhëheqëse e zyrës UNICEF-it në Kosovë, shumë të nderuar, të respektuar mjek, infermier, koleg, të dashur, në punëtor shumë të vyer, të nderuar media, zonja dhe zotrin. Sot jemi këtu bashkë për të nderuar shembullin e mirë të mbështetjes së pa rezervë të partnerëve tanë, USAID dhe UNICEF, ndaj Ministrisë së Shëndetësisë dhe ndaj shëndetit publik në këtë rast. Sot po pranojmë pajisje thelbësore të zinxhirit ftohtë për të siguruar rrugëtjen dhe transportin e sigurt të vaksinave. Këto pajisje vitale do të mbështesin imunizimin, programin e zgjeruar të imunizimit dhe imunizimin kundër Covid dhe vaksinave tjera në mbar vendin. Përveç kësaj, mbështetjen në trajnimin e stafit të Ministrisë së Shëndetësisë në funksionimin dhe mirëmbajtjen e pajisjeve të zinxhirit të ftohtë dhe asistencën në zhvillimin e një sistemi të digitalizuar për monitorim dhe menaxhimin e rezervave apo stokut të vaksinave. Është për të tekstuar se këto pajisje do të rrisin kapacitetet e ruajtjes së vaksinave në të gjitha nivelet, nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike deri tek qendrat e mjekësisë familjare dhe qendrat e vaksinimit në të gjitha komunat e Kosovës. Sidoqoftë, pandemia COVID-19 nuk ka përfunduar ende. Në ndërkohë, ne do të vazhdojmë të bëjmë thirrje për vaksinim, për të punojmë për lehtësimin e qasjes në vaksinim për secilin qytetar. Vaksinimi është produkti thelbësor, jetë shpëtues dhe shpresa më e mirë për të dhënë fund pandemisë COVID-19, por edhe sëmundjeve të tjera të cilat parandalohen përmes vaksinimit. E pajisjet që po i pranojmë sot nga UNICEF përmes në partneritet me USAID-in janë një hapje rëndësishëm për të ndjekur planin e vaksinimit me ritëm të pandërprerë sipas të gjithë parametrave të sigurisë dhe cilësisë. Nga këtu, ju ftoj së bashku të përhapim në vazhdimsi dhe pandërprerë mesazhin se vaksinimi është mënyra më e lehtë për të dhënë fund pandemisë. Të flasim kështu me ata që janë ende në mëdyshje për të vaksinuar dhe të inkurajojmë ata sepse vaksinat funksionojnë, janë efikase, të sigurta dhe parandalojnë shtrimin në spital dhe vdekjen nga COVID-19. Andaj dhe të ndryshojmë së bashku rrjedhën e vaksinimit sepse vetëm bashkë nuk e dalim. Edhe njëherë ju falenderoj të gjithëve dhe secilin veç e veç për punën e ju të palodhshme që keni bërë deri tash dhe të vazhdoni ta bëni. Ju faleminderit shumë. Ju faleminderit shumë zëvendës ministre. Ju e përmendët që kjo është arritur në partneritet me USAID-in dhe UNICEF-in, por duhet të cekim që kjo nuk do të ishte mundur po mos të kishim edhe Ministrinë e Shëndetësisë dhe punëtorët shëndetësor, partner shumë të afërt tonë dhe të cilët po e shtyn një agjendë përpara, ajo është përmirësimi i shëndetit të nanës dhe fëmijëve në Kosovë. UNICEF-i bashkëpunon ngushtë me USAID-in dhe gjithë ky donacion dhe përmirësimi i sistemit shëndetësor në Kosovë nuk do të ishte i mundur edhe pa do të thotë krejt partneritetin dhe mbështetjen e USAID, andaj e ftoj edhe drejtoreshën e USAID-it në Kosovë, zonja Zena, që të marrë fjalën. Deputy Minister, friends, colleagues, Ministry of Health colleagues, I'm so happy to attend this event, which marks the distribution
of refrigerators and freezers to primary healthcare centers across all of Kosovo's municipalities. Since August 2021, the U.S. government has successfully donated more than 1 million Pfizer vaccines to Kosovo citizens. We're doing this and more in partnership with UNICEF to help make sure that everyone in Kosovo who's eligible has good information and access to safe COVID-19 vaccines. It's a big undertaking, and like the pandemic, our outreach efforts are far from over. We hope that together with Kosovo's dedicated healthcare professionals, the Ministry of Health, concerned citizens, UN partners, and all of you, everyone in Kosovo can be sufficiently protected against COVID-19 through multiple doses of the vaccine and better awareness of good health practices. To that end, today we're distributing equipment that's critical to safely getting COVID-19 vaccines to all of the people in the country who need them. In fact, this equipment donation, as the Deputy Minister mentioned, doesn't just help the COVID-19 vaccination process, but it helps any of Kosovo's immunization programs that need cold storage, especially routine immunizations of children, a core public health service. Those of us here today realize that vaccines only work if people understand the importance of getting vaccinated with all of the required doses. We also know that combating disinformation about health is a responsibility that all of us share. For example, many people still believe that the COVID vaccine is not necessary, or if they've had COVID, they can't get it again. Simply not true. So please, get vaccinated to protect yourselves, to protect your families and your communities. Continue to wash your hands, wear a mask in places you can't safely distance, stay home when you're sick. Rules change frequently, but maintaining strong health practices and taking appropriate steps to protect yourself and those around you never changes. Together, we can mitigate the impact of this terrible pandemic and emerge resilient. Thank you all, and thank you for all your hard work in combating the pandemic. Ju falenderit zonja Zena. Ashtu edhe si u përmendën vaksinat, UNICEF në Kosovë tash e sa vite ndihmon zinxhirin e ftohtë vaksinimit, do të sjellë edhe vaksinat në Kosovë në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë. Kështu që ftoj edhe drejtoreshën e UNICEF-it në Kosovë, zonja Nona Zikerman, që të marrë fjalën. Esteemed Deputy Minister of Health, Zena, colleagues from the Ministry of Health and from the Public Health Center here in Pristina, it is indeed an exciting day. The delivery of this equipment is an important step in strengthening the health system in Kosovo. Thanks to the generous support of USAID, today we are witnessing the beginning of the replacement of the entire vaccine cold chain with the delivery of over 270 vaccine refrigerators and freezers to health facilities across Kosovo. This is life-saving equipment, critical for ensuring effective and safe vaccination. This donation will make an immense contribution in improving routine vaccination coverage for children, as well as sustaining COVID-19 vaccination rates. As my previous speakers have said, the COVID-19 pandemic is not over. Those who are not vaccinated are the most at risk. UNICEF joins USAID and the Ministry of Health in calling on everyone to get vaccinated and to continue to promote vaccination within their families and communities. This replacement of the cold chain equipment comes at a very critical time, as the health system is still dealing with the impact of the pandemic. 2 weeks ago, we marked World Immunization Week. UNICEF's research has shown that the strain caused to the health system by the pandemic has reduced access to life-saving vaccines for children across the globe, including here in Kosovo. Even here in Kosovo, the vaccination rates for children have dropped during the pandemic period, which means this pandemic has left thousands of children without access to life-saving vaccines. Strengthening the cold chain capacities is one important step in reversing this negative impact of the pandemic, but we need to do more. That's why UNICEF will continue to work closely with the Ministry of Health,
the National Institute of Public Health, and our trusted partners such as USAID and WHO to strengthen the overall health system in Kosovo and ensure improved health and quality of life for every child. Thank you very much. Faleminderit Nona. Vaksinimi është shumë i rëndësishëm, jo vetëm vaksinimi i rregullt i fëmijëve, por edhe vaksina po COVID-19, ato nuk duhet të përjashtojnë njëra tjetrën. Për këtë arsye, UNICEF dhe të gjitha institucionet po bëjnë çmas që të rrisim numrin e personave të cilët po vaksinohen, por gjithashtu që të sigurohemi që edhe të vegjëlit të marrin vaksinat e duhura dhe të mbrohen nga sëmundjet e ndryshme. Kjo nuk do të ishte e mundur, po mos të kishim një bashkëpunim të ngushtë me qendrat kryesore të mjekësisë familjare në krejt Kosovën, si dhe me drejtorët e institucioneve të ndryshme në nivel komunal, në këtë rast me drejtoritë do të thotë e shëndetësisë në nivel komunal. Andaj edhe ftoj drejtorin e shëndetësisë së komunës së Prishtinës, zotrin Izet Sadiku, që të marrë fjalë. Nderuara zëvendës Ministre e Shëndetësisë zonja Gegje, nderuar shefe e USAID zonja Salla, nderuar shefe e UNICEF zonja Zigerman, nderuar kabineti i ministrit, kolegë, përfaqësues të media, më lejoni që në emër të marrësit të donacionit komunës Prishtinës të falenderoj donatorët dhe Ministrinë e Shëndetësisë, duke konsideruar sa i rëndësishëm është ky donacion për komunën tonë, sigurisht edhe për komuna të tjera, për arsye se donacioni sotëm krijon zinxhirin e ftohtë të vaksinave, që është një proces shumë i rëndësishëm në parandalimin e sëmundjeve nxitëse, dhe ne e dimi që fokusi kryesor i mjekësisë familjare është parandalimi i sëmundjeve nxitëse. Rëndësia që ka ky donacion dhe vaksinimi i popullsisë, i cili është një histori e suksesi në Kosovë, të gjithë ne që merrem në këtë fushë dimë që vaksinimi është një histori e suksesit në Kosovë dhe kjo ka treguar që është domosdoshme edhe vaksini kundër COVID-19. Vetëm të kujtojmë dhe të ndalemi jo larg në histori, por vetëm para një viti dhe para 2 viti se kemi pas situatën në Kosovë dhe se kemi sot, sigurisht situata e sotshme me COVID-19 është sidomos duke falenderuar vaksinimit të popullsisë. Për këtë arsye edhe një herë po ftoj qytetarët nga ky takim sot të vazhdojnë të vaksinohen, për arsye se vaksina vazhdon të jetë mjeti kryesor për mbrojtjen nga COVID-19 dhe nga sëmundje tjera vaksin profilaks. Prandaj edhe një herë jemi shumë të kënaqur dhe po ju falenderoj në emër të komunës Prishtinës për këtë donacion dhe mendoj që ky donacion do të ndikojë që sistemi vaksinimit në Kosovë të jetë edhe më i suksesshëm, për arsye se po shohim që paraqitja e sëmundjeve jetojmë në një botë ku paraqitja e sëmundjeve nxitëse mund të jetë problematike vazhdueshme. Prandaj ky sistem, për arsye se kemi pasa sfida që kemi pasur kur ka filluar me ardh vaksinat për shkak të mungesës të këtij sistemi dhe po ju jam edhe një herë falënderues në emër të komunës Prishtinës si komuna që e merr donacionin e parë, me shpresë që ky bashkëpunim i ministrisë, i pushtetit lokal dhe i donatorëve mizvetan do të kontribuojë për forcimin e shëndetit qytetar. Faleminderit të gjithëve. Faleminderit shumë zotri Izet. Atëherë me kaq edhe e përfundojmë ceremoninë e sotme. Ju falenderojmë shumë për pjesëmarrje. Juve mjek, motra medicinale, punëtor shëndetësor, ju urojmë punë të mbarë dhe ju sigurojmë se do të na keni karshi dhe do të jemi në partneritet dhe krah për krah me juve që të avancojmë progresin, të ecim përpara dhe të progresojmë rreth vaksinimit të fëmijëve, por edhe vaksinës kundër COVID-19. Ju falenderit të gjithë.